Falënderoj kryetarin e Kuvendit të Republikës së Kosovës, deputet të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Më 18 tetor të vitit 2012, seanca e Kuvendit, siç ju kujtohet, besoj u ndërprer për mëse një orë që në fillim të saj, sepse ndërtesa e Kuvendit atë botë ishte rrethuar me polici. Atë ditë ky Kuvend pritej ta miratonte rezolutën për nisjen e negociatave me Serbinë. E Bajram Recepi si ministër i kishte marrë masa që të sigurojë miratimin e kësaj rezolute, masa këto gjithsesi policore. Ne e quajtëm këtë rezolutën në nështrimit të Kosovës ndaj Serbisë, përmes një panoje që e mbanim të foltorja për derisa kryetari grupit të PDK-s, Adem Grabovci, e lezon të tekstin e rezolutës. Çdo gjë që ka ndodhur në këtë proces negociator, në muajt pas rendës të 18 tetorit, e ka dëshmuar pik për pik, e fjal për fjal, vërtetësin e këti emërtimi. Pra, e ka dëshmuar njëkohësisht edhe automatikisht mashtrimin që rrëdhët nga teksti rezolutës. Më 21 prill të vitit 2013, qeveria kërkonte një rezolutë të re, atë për ta marrë pëlqimin për nënshkrimin e marrëveshjes. Ne patëm protestuar mu në këtë sallë, duke kërkuar nga deputetët që t'i thrasin ndërgjegjes dhe mos t'a votojnë rezolutën. Ua patëm përkujtuar Enver Zymberin e Selver Haradinajn, por shumica prapë se prapë e votoj. Më 27 qershor, qeveria kërkonte ratifikimin e marrëveshjes së 19 prillit. Ne patëm protestuar jashtë ndërtesës së Kuvendit dhe brenda sallës së tij. Ne dëshëm ta bllokojmë hyrjen e deputetëve në sallë dhe dëshëm ta bllokojmë ratifikimin e marrëveshjes. Policia e urdhëruar nga Bajram Recepi i rrahu e arrestoi qytetarët, ndërkohë që sigurimi i Kuvendit i nxori deputetët jashtë për ta mundësuar kështu ratifikimin e marrëveshjes. Më 19 korrik, në tentimin e dytë ky Kuvend miratoi ligjin për amnistinë në të dy leximet në të njëjtën ditë. Për shumë ditë rresht, qytetarët e bashkuar me aktivistët e shoqërisë civile protestuan para Kuvendit duke kaluar ditën dhe natën në tenda për të kërkuar mos miratimin e ligjit. Megjithatë, ky Kuvend vendosi që ta dëgjojë qeverinë e Kosovës dhe atë të Serbisë e jo qytetarët. Tash e kemi Serbinë në Kosovë të forcuar politikisht me pushtet të legalizuar e me polici e gjithësi të ndarë. Kemi kryetar komunash që deklarojnë se nuk e njohen shtetin e Kosovës dhe se do të punojnë drejt për drejt për Serbinë në Kosovë. Kryetar këta të cilët po pregaditen të themelojnë Republikën e tyre serbe të quajtur Asociacioni Komunave, për të pasur kështu një entitet brenda Kosovës që nuk e pranon Kosovën. Ky është pra rezultati këtyre negociatave të sponsorizuara dhe udhëhequra nga Hashim Thaçi e të miratuara nga PDK-ja, LDK-ja, AK-ja, AKR-ja. Këta kryetar nuk duhen lejuar të marrin postë të tyre publike. Asnjë person nuk ka të drejtë të merë post publik në Kosovë e të mos pranojë Republikën e Kosovës. Asociacioni nuk bën të krijohet. Është e papranueshme që ta kemi një entitet të ndarë brenda Kosovës, i cili as nuk e njeh shtetin e Kosovës dhe i cili zotohet se do të punojë për çdo ditë kundër këtij shteti. Ju faleminderit.